Arkivi Qendror Shtetëror i Filmit ka festuar 65 vjetorin e krijimit të tij. Një nga institucionet më të vjetra ka mbledhur artist, ish-punonjës, koleg, bashkëpunëtor dhe miq të filmit. Drejtoreshe këtij institucioni, Elvira Diamanti, përmendi më tej sfidat e reja, të cilat kërkojnë vëmendje për të sjellë në memorie xhirimet e vjetra. Ne përballemi me vështirësi të mëdha në kushtet e ruajtjes së materialit filmik. Dhe vetëm kaq, por në kushtet e këtij tsunami, do të thosha pa frikë të digitalizimit e natyrisht të progresit që teknologjia përbëron me hapa gjigande çdo ditë, ne kemi sfidën më të madhe, atë të ruajtjes me çdo kusht të materialit origjinal filmik. Ministri i Kulturës ka përshëndetur këtë aktivitet, duke vlerësuar rëndësinë e arkivit të filmit si një domosdoshmëri për të njohur kulturën e një vendi. Bumçi u shpreh se do të përkrahë këtë institucion në ruajtjen e vlerave të saj. Filmi është shumë më afër publikut gjerë. Filmi është një fotografi e madhe dhe fotografia thon ka 1000 fjalë, po një film që është ndërtuar mbi 1000 fotografi. Pra, një arkiv e përcjell historinë në një mënyrë shumë të prekshme, reale se sa historia e shkruar. Pjesëmarrësit janë njohur më tej me një ekspozitë dhe materiale filmike rreth 30 minuta që janë shfaqur për herë të parë, të cilat datojnë që në vitin 1911 me rrethimin e Shkodrës e deri në vitet 2000.